Qëndrimin e ti rreth ekipit menaxhues për asociacionin e kishte shprehur në vazhdimësi. Prandaj kryekuvendarin e gëzoi shkarkimi katër antarëve të kësaj përbërje. Shumë mirë që u shkarkuan. Kjo ka qenë edhe faktikisht thirrja ime, shumë e mahshme. Prezentua ndjenja asociacionit që është Republikë Serbe në Kosovë. Megjithatë, dhe pas këtij vendimi, kryetari i Kuvendit të Kosovës Glau Konjuca është pesimist rreth çështjes së asociacionit. E zgjidhja sipas tij do të arrihet vetëm në këtë formë. Ajo çka është e mundshme për Kosovën dhe cilat janë vijat kuqe për Kosovën, ato janë të papranueshme për Serbinë siç duket. Prandaj kaq larg janë dhe të papajtueshme janë pozicionet. Shumë vërtet nuk pres diçka. Pa ndryshu Serbia në drejtim të demokratizimit të shoqërisë të shtetit atje. Konjufca thekson se kurzime për themelimin asociacionit me kthimin e serbëve në institucione nuk mund të zgjidh problemet. Duke kurzu që ne duke thënë që ne nuk vim në institucionet Kosovës, po ana na jep një fillimisht asociacionin, kjo nuk qen askund, kështu nuk mund të zgjidhen probleme. Pas takimit të 2 majit në Bruxelles, kur ti bëri të ditur se ka paraqitur një draft vizion për themelimin e asociacionit.